Që është ky sinkron, mori urua. Aty e bledhe ti sinkronat ku i bledhe unë? A, unë i përqej shumë sinkron shtrydh. Sinkron shtrydh do në gjesë është dhe tokë së papam. Jemi rikëthyre në episodin e partë Piranjave në këtë sezon të dytë. Unë, Flori. Dhe unë, Arilena. Dhe sigurisht. Ne, Bustin Bretreshës. Ju rikujtojmë edhe njëherë që ky numri këtu poshtë është numri ku ju mund të blini Bustin e Mbretreshës Elizabeth II, duke dhe në çmimin më të lartë. Çmimin më i lartë e fiton Bustin. Takzoni. Një temë tjetër që piranjat kthyen në qendër të debatit publik është ajo e pedofilëve. Pasi ne zbuluam një sër pedofilësh, shoqëria shqiptare është bërë edhe më ndjeshme. Tashmë dhe media po i kushton vëmendjen e duhur. I tillë ishte rasti një 19-vjeçares në Kosovë që ngjalli një lumë reagimesh kundër fenomenit. Por mes mira mesazheve kundër këtij fenomeni kishte edhe mesazhe që jo vetëm e duart rrokisin për dhunimin, por dhe ja vinin fajin viktimës duke justifikuar këtë krim. Nuk e kuptoj dot çfarë kanë brenda kokës këta njerëz. Kam përshtypjen se mendojnë se nuk i kap as ligje dhe as kusht dhe prandaj shprehen në mënyrë të tillë. Por për t'u përgjigjur kësaj pyetje, piranja jon u përpoq të kuptonte çfarë ndodh në mendjen e njërit prej këtyre personave. Abuzimi me vajzat e mitur është trajtuar që në startin e emisionit Piranjat 6 muaj më parë. Pedofilët dhe përdhunuesit janë denoncuar nëpërmjet kamerave të fsheta dhe infiltrimeve të gazetarëve tan duke marrë mbështetje maksimale nga opinioni publik. Ngjarja e rënde pak javëve më parë, kur në Kosovë përdhunua shtazërisht 19-vjeçare, riktheu edhe një herë këtë temë kaq delikate. Grupime dhe shoqata organizuan protesta në Prishtinë, Tiranë e Shkup, ndërkohë që më e mira persona mbështetën vogëlushën e dhunuar, duke kërkuar dënim maksimal për autorët e këtij krimi. Por krahas mbështetjes publike që u jepet vajzave të cilat provojnë bikuris perversitetin, në rrjetet sociale ka jo pak persona që mundohen të justifikojnë kafshërinë e pedofilëve. Ne kemi identifikuar disa prej tyre dhe duke i takuar do të kërkojmë të kuptojmë sado pak arsyet që kanë këta burra për të minimizuar dëmin që pedofilët shkaktojnë tek të miturit. Ky është Adriatik Sadiku, një person rreth 50-tave nga Kërcyra. Ja se çfarë shkruan ai në Facebook menjëherë pas publikimit të ngjarjes. Sipas doktor Adriatikut, përdhunimi që ka veprim i shëndetshëm, por më mirë le të kuptojmë diçka më shumë nga mënyrat e tij efikase. Jeni Adriatik Sadiku? Po. Po bëjmë një konkurs me gjithë Shqipërinë dhe shikojmë ata të cilët kanë talente të fshehura, komentojnë edhe thon shumë gjëra që din. Ju meni vesh nga mjekësia? E kuptoni mjekësi çfarë është përdhunimi për ju? Çfarë është përdhunimi për ju? Çfarë është përdhunimi për ju? A është e vështirë, po i shëndetshëm. Ju keni abuzuar me dikë? A keni abuzuar me dikë që e dini? Ju keni fëmijë vetë? Më trego Adriatik. Pse fshihesh Adriatik ju? Kërkuar ndjes. Ku keni kërkuar ndjes? Jeni pro për dhunimit? Jo, e dënoj që veprim. E dënoni? Po. Po pse publikisht dhuni? E bra për humor. Për humor, cili është humori? Që një vajtë përdhunoj dhe ju thoni humor? Nuk keni ku largoheni. Turp të kesh. Turp. Mund të largohesh, mund të fshihesh, por fytyra jote është publika. Këta janë ato qenie njerëzore që nuk e meritojnë të quhen të tillë. Pas tasirës, thon shumë gjëra, por ja, përball. Doktori e kishte mencitim sera dhe aq sa na lodhi dhe ne duke vrapuar pas tij. Por ne e mirë kuptojmë dhe nga që duam me çdo kusht të mësojmë diçka më shumë rreth qarkullimit të gjakut nga përdhunimi. Po e provojmë edhe një herë. Pse largoheni? A dhe që bëra unë fakt, jam penduar shumë. Nuk do ta bëja. Jam vrarë shumë pishman sa u bëjtë të gjithve që të adenojnë të veprim, për dunimin, në me. Unë e denoj vetë, jam bëra që pishman sa, por nuk e se unë e besoj atë të shkojta, e bëra për humor, mendova dhe ashtu mendova në qasti, këpëton? Adriatik, mund të bësh humor me përdhunimin, me abuzimet, në mos rasti fundit në 10 vjeçare? Për mua femra është kresë e macipuar, unë e respektoj, zhulli femra, zhulli njyre, zhulli moshe. Jam bëra, lezova dhe u bëra shumë pishman e oqa me njarë. Nuk e keni ishë me njerë, sepse ne kemi parë edhe pas disa ditësh, dhe ta është hequr ditën e djesh me komenti dhe ju e keni mbyllur Facebook-un. Po e mbyllur. E mbyllur që në gjithë vajarë zakon shkeq, por problemi që nuk jam i tjilë, edhe në gjithë majtë keq, se s'kam u këtë vejë. Kushdo që e bënë një veprim tjilë, adhe që bëra unë, me dhashë që pa dhashë, a i veprimit dënushëm. A të shkruash me pastasirës, jo, fjallë tjilë? Jo, le për kundra që përse shkruaj fare, fare. Po të japësh mesaj dhe atyre që flasin kod pastasirës? Që në bëzë mësa marin atë tentativ, të mendojnë mirë para se të shkruajnë, të lezojnë mendimet të mendjes, e të ushej shpirt me mirësi. Pra premtimi është nuk dokumentosh? Le që s'dokumentoj. Po në qëfëse është të mundrapi, pa që të shikoni si do, mund të promovoj tani, të promovoj pozitivitet, jo është të jemë. Apo i lexoj... Këtë do promovosh, femre? Jo, jo, jo. Të promovoj që të denoj dhe dhunimi dhe përdhunimi.
Adriatiku, unë do të thoja vetëm diçka që mendoni pozitivisht, mund të keni vrerin, por mos e nxini në publik sepse lëndohen familjet e prekur. Kërkoj ndjesë që është.